kënga pas ka shumë vrull edhe nerv. Flasim pak për këngën, për kontenutin, për tekstin, për muzikën. Po mirë, kjo është një këngë që nga kuptimi edhe nga nervi dhe potenciali nevrastik që ka brënda, është fiks koha e dur për ta lançuar, se tani tre çreku i çifteve ndahet dhe presin verën single. Kupton? Prandaj është ajo shpreh april maj palestrës mos ju ndaj. Ai absolutisht. Absolutisht. Po, vërtet, po. Po. Edhe më falni, po pse qeshni? Po, ne e kemi lënë palestrën fare. Por këto këngët nuk i kemi lënë. Nuk i kemi lënë. Atëre, më thuaj pak për tekstin, e ke bërë ti vetë? Tani, unë kam shumë vite që bëj edhe tekste edhe muzikë, kështu që prapë edhe tekste dhe muzika janë pjellë krijimtari e imja si gjithmonë, por zakonisht unë ndroj producentët, studiot ku unë punoj, sepse më japin një shtys, një frymëzim të ndryshëm nga... Njëri nga tjetri? Po, okay. Të radhë kam punuar me Apollon, djalë shumë i talentuar, është produkti i dytë që kemi nxjerr bashk, por i pari në Shqip, edhe që më ka ndihmuar shumë djali i talentuar, punë shumë e thjeshtë që është gjë më e rëndësishme. Ah, okay. Ka mbaruar, domethënë ai ka qenë duke i rënë pianos, unë i thash pusho një sekondë, ka mbaruar kënga për 10 minuta. Shë. E kam bërë me gjithë shkrim, me gjithë melodin, se më erdhi një frymëzim kështu i best. Edhe mbaroi shumë shpejt, pastaj mori atë kohën e vet për nga ana teknike, gjithë këto gjërat e tjera që vazhdohet. Edhe më pëlqeu shumë si gjë. Dhe pastaj prita pak derisa të vinte kjo koha, sepse kënga në fakt është bërë që nga nëntori, nga dhjetori. Ha. Po, por mendova se janari dhe shkurt janë muaj pak më të vakët. Plus edhe gjërat të tjera në për media, në për televizion, doja që gjërat kishte vëmendjen e vet. Edhe mendova që ta hapja këtë, se kjo është kënga e parë që do hapi gjysmën e dytë të albumit tim. Se gjysma e parë doli. Kështu që mendova që ishte kënga e dur për të vazhduar edhe një gjashtë të tjera që kam për nxjerr pas kësaj. Okej. Okay.